Mirë dhe flasim për këto zhvillime në Kosovë dhe në Hagë që lidhen me luftën e UÇK-s, tëftuar në përmjet një komunikimi online kam zotin Nexhmedin Spahiu, profesor i shkencave politike. Zoti Spahiu, mirë mbroma. Mirë mbroma. Zoti Spahiu, kanë qenë zhvillime interesante të paktën sot dhe një ditë më parë në Hagë përsa i përket gjykimit të krerëve, të paktën politik të UÇK-s, siç njihen i zyrtarët e lartë të Kosovës. Si e keni parë këtë proces, zoti Spahiu? Po, është, si them, një proces i cili ka ardhë me votimin e parlamentit të Kosovës, me më shumë se sa 2/3 e votave, nën presionin e miqve të Kosovës, të cilët sponsorizojnë këtë gjykat duke dhënë 400 milion euro e këtajnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Turqia, Norvegjia dhe Zvicra. Tani, atë që farë pam fillimisht është një qëndrim i të akuzuarve se për pafajsinë e tyre, por do të shohim se çfarë do të sjellë procesi në vim, cila do të jenë, do të thonë, dëshmit edhe përgjigjet ndaj dëshmive eventuale që ka siguruar prokuroria dhe si do të përfundojë procesi. Zoti Spahiu, sa kemi parë gjatë ditës djeshme, kryesisht nga ato çfarë prokurorët kanë deklaruar në gjyq, në gjykimin tuaj dhe sa e minjohur të paktën me ato që farë pretendohen, është një proces i cili soli, po themi, disa të dhëna treja, pra kishte surpriza, apo ishte diçka e pritshme ajo që farë një ditë më parë deklaruan kryesisht prokurorët? Jo, unë nuk pashtë në do një surpriz, prej asaj se që farë pretendohen, do shta në vim të procesit më tej, mund të shohim kur të shohim dëshmitarët, atëherë dhe mund të flasim për gjëra të cilat implikojnë apo nuk implikojnë, apo në çfarë mase implikojnë të akuzuarit për krimet të bëra gjatë luftës dhe pas luftës në Kosovë, kryesisht me eliminimin e kundërshtarëve politik, të cilët, domethënë, gjë e cila ka ndodhur, por që a janë të akuzurit ata të cilët i kanë bërë këto krime apo ndonjësh tjetër, kjo mbetet të shihet. Zoti Spahiu, sa i referohemi akuzës një farë forme, arrihet të do të diferencohet gjykimi ndaj këtyre katër emrave kryesor të cilët kanë dominuar politikën dhe një që njihen si drejtues politik në ato kohë të UÇK-s, pra zoti Thaçi dhe personazheve të tjera me luftën reale të UÇK-s? Pra mund të ketë një lloj diferencimi? Shiko, ajo që është bërë në fakt lufta reale e UÇK-s është ajo që ka ndodhur në Koshare, në kufirin në Shqipëri, Kosovë, ku asnjëri nga këta komandant nuk ka qenë prezent atje. Megjithse, do të thotë, këta kanë qenë drejtuesit kryesor të Lëvizjes Popullore të Kosovës, e cila ka paraqitur njërin krah të ushtrisë të luftës për qëllim të Kosovës, sigurisht njerëzit kryesor. Vrasjet politike kanë ndodhur, por se kush dhe çfarë është lidhëmëria e ndonjërit prej këtyre të katërve apo që të katërve së bashku, kjo mbetet për të parë dhe gjykata mbetet për ta vlerësuar. Nuk e di se çfarë them tjetër për momentin, por një gjykim për cilin miqtë e Kosovës kanë dhënë 400 milion euro ka për qëllim ndryshimin e një periudhe të caktuar dhe emancipimin e shoqërisë kosovare dhe jo vetëm shoqërisë kosovare, por të gjithë atyre të cilët e ndjekun këtë proces përmes ekranave televizive. Zoti Spahiu, sa rrezik është kjo për historinë e Kosovës? Apo tentohet, siç të paktën pretendohet kryesisht nga ata të cilët sot janë para gjykatës, po tentohet që të rishkruhet historia, pra të bëhet pjesë në një farë forme lufta UÇK-s? Shikoni,
tentimi i tyre para se të, domthon, para se ndodhte arrestimi ka qenë që ta përvetësojnë luftën për shërimin e Kosovës, të gjithë meritat të kësaj lufte të marrin për vete. Tashmë të ballafaquar me akuzat në Hagë, ndoshta do të detyrohen të gjithë ato vetë lavdrime të hedhin poshtë. Kjo nëmbrëm në një debat televiziv, ku mora pjesë, ish shefi i shishit të Shqipëris, Fatos Klosi, kuri i bëra pyetjen për vrasjen e ministrit të mbrojtjes së Kosovës në Tiranë, me 21 shtator të vitit 1998, Ahmet Kasniqit, njëra prej tri mundësive logjike është, ose e keni vrarë ju, ose ju e dini se kush e ka vrarë dhe jeni pajtuar me këtë, ose ju nuk keni qenë i aftë ta kryeni detyrën e juaj si shef i shërbimit informativ shqiptar. Zot Niklosi u deklarua, tha, unë kam qenë i paftë, tha, për ta kryer detyrën time, dhe kështu që e njëjta gjë, do të detyrohen ta bëjnë ndoshta edhe krerët të UÇK-s në Hagë, ose do të marrin përgjegjësi për ato se çfarë kanë ndodhur, ose do të thonë që ne nuk e kemi zhvilluar luftën, nuk kemi qenë taft ta zhvillojmë një luftë shqiptare, kemi qenë aty dikun, por luftën e ka drejtuar tjetër kush, ose është zhvilluar në mënyrë stihike, tjere tjere, dhe në mënyrë që t'i shmangën përgjegjësis për krimet të cilat kanë ndodhë gjatë luftës e Kosovës. Tani, njëra gjë do të ndodhë, ose pranimi i meritave dhe fajeve, ose zhvlerësimin nga meritat dhe fajet. Shmangja nga meritat dhe nga fajet. Zotë Spahiu, a gjykoni dhe a evidentoni ju element luftës politike në gjithë këtë histori? Ka nga ata të cilët thonë se gjithë kjo u bë për shkak të pastrimit të, po themi, gjithë pjesës politike në Kosovë, pa një lloj spastrimit atyre që u ninin si drejtues të luftës, që vinin nga lufta dhe krimi një klasë sekretre politike në Kosovë. Shikoni element politik në gjithë të histori? Sigurisht që ka elemente politike, dhe më thonë, përderisa ka pasur vrasje me motivacion politik, përderisa ka pasur ndalime, arrestime, tjerë, për shkak se i kanë takuar të zonë Lidhës Demokratike të Kosovës, partisë presidenti Drugova, dhe gjërat të cilat tashmë janë dëshmuar edhe në procesin para prak në gjykimin ndaj Salim Mustafës, i cili u dënua me 26 vite burg. Çështja shtrohet edhe shumë gjykime të tjera, do të thonë shumë raste të tjera, por tashmë shtrohet në moment të ky gjykatë speciale shtrohet të përgjegjësia e katër udhëheqësve kryesor. Sa ata kanë dorë në këto, apo sa nuk kanë patur dorë në këto. Nëse dëshmojnë, nëse ata rinë të dëshmojnë se nuk kanë pasur dorë në asnjë nga këto rastet, atëherë sigurisht do të lirohen se të pafajshëm, po në rast se nuk ka rinë të dëshmojnë këto, atëherë sigurisht që ndonjëri prej tyre apo të gjithë do të dënohen. Pra, zotë Spahiu, ju gjykoni se në qëse mund të quajmë thonë zavërsirësia atyre të cilët sot janë para gjykatës, lidhet kryesisht me ngjarje apo me episodet të cilët janë pas luftës? Edhe gjatë luftës dhe pas luftës, sepse bët fjallë për njëtën logik, për njëtën filozofi, arrestimet, vrasjet e te kanë ndodhur para luftës dhe në periudhën fillë pas luftës. Vrasjet janë ndalur tek atëherë kur Partia Demokratike ka marrë pushtetin në Kosovë, domethënë kur atëherë do të thotë është arritur ky qëllimi i tyre, që qëllimi i çdo force politike është marrja e pushtetit, dhe në atë kohë domethënë me nuk kemi vrasje të politike, por me njëherë pas luftës ka pasur raste të shumta.
kryetari Klinës, kryetari Pejës, kryetari i Stogut, kryetari i Suarekës, ka pasur vraset e gazetarit në Vushtri, ka pasur vraset gazetarve në Skënderaj, edhe në Prizren të një komandantit të luftës, pastaj në poshtën e pejt kolonel Tajzemajt dhe djalit dhe njipit e ti, janë vraset të shumëta të cilat dikush është përgjegjës, por që tani mbetet që gjykata të zbardhin përgjegjësinë në ndonjë prej këtyre rasteve apo në secilin prej tyre. Zoti Spahiu, kam edhe një pyetje të fundit. Si e keni parë reagimin e politikës në Kosovë në raport me këto zhvillime? E kanë fjalën për kryeministrin, presidentin, pra krerëve të lartë politikë në Kosovë? Po, tani para, në ditën që filloi gjykimi, organizua një protest nga ana e Partisë Demokratike të Kosovës, dhe më thonë partisë që kanë udhëhequr Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, e cila kishte për qëllim të dëshmonte fuqinë aktuale të kësaj force politike, që të jepte moral, që përkundër asaj se po fillon gjykimi ndaj ish udhëheqësve të tyre, kjo akoma ka një peshë në skenën politike të Kosovës, dhe ishte një protest me mira veta, atëherë do shta jo adekuate peshës se kësaj force politike si force dytë aktualisht në Kosovë, por gjithsesi ishte një tendim për të treguar fuqinë, do më thëmë për treguar peshë në skenë politike, dhe po ashtu në këto u bën një ndarje, dhe më thënë, e cila e ka hershme, me qëtë se aspektit tani politik, në Kosovë është i përzirë të gjatë të të majtë, ka dhe brenda partisë vetëvendosje dhe brenda gjithë partije politike, por ndarje kryesore është, po mendoj, boron nga e koha e para luftës dhe gjatë luftës, që do thëtë LDK-ja dhe LPK, Levizja Popullore e Kosovës, e cila kryesisht ka mbledhur idhëtarë të Shokut Enver Hoxha, dhe të cilët tashmë janë të shpërndarë në për të gjitha partitë politike në Kosovë, përfshi edhe në LDK, dikun janë më të koncentruar, dikun më të pak të koncentruar, por akoma kjo betje politike në mes enveristëve dhe anti-enveristëve zhvillohet në akoma në Kosovë, dhe kryshin në këtë protestën të cilën e organizuar Partia Demokratike e Kosovës në ditën që filloi gjykimi, morën pjesë enveristët nga të gjitha partitë politike të tjera, përfshirë këto edhe nga LDK-ja. Zoti Spahiu, faleminderit. Më ndërë që ofshim.